Dëshmi nga ish-kolegu të Fatmir Gjurgjealit, ish-zyrtarit policor i cili akuzohet për veprën penale të zbulimit të fshehtësive zyrtare, vënë në duke se ai ka përdorur adresën private të emailit për të përcjellë informacione sekrete. Diçka e tillë u dëshmua në seancën e radhës në gjykatën themelore të Prizrenit të enjten gjatë shqyrtimit gjyqësor ndaj ish-zyrtarit policor. Kodi penal i Kosovës për veprën penale me të cilën ngarkohet Gjurgjeali parashet dënime burg deri në 5 vjet. Në vazhdimin e procedurës së provave të enjte në cilësinë e dëshmitarit u dëgjua shefi i sektorit për hetime financiare në policinë e Kosovës në Prishtinë, Avni Namani. Dëshmitari Namani tha se nga shefi i hetimeve dhe inteligjencës rajonale kishte marrë informatën se Fatmir Gjurgjeali po përdorte adresën private email për të dhënë informata të inteligjencës policore. Ai tha se kanë kërkuar nga gjykata lëshimin e urdhëresës për zbatimin e masave të fsheta, të cilën gjykata e ka lëshuar. Kur i kemi hap këtu, kemi adresën. Kemi drejtën. Se një sër dokumentash. Klasifikuara si konfidenciale. Apo dhe sekrete tash. Apo sekrete, të e të. Zinden, të ruajtura, posasrisht në adresën Fatmir 56. Pas këtyre veprimeve, Namani tha se e kanë arrestuar Fatmir Gjurgjalin dhe po ashtu i kanë bastisur edhe shtëpin, ku kanë gjetur materiale të dyshimta të cilat tha se i posedon gjykata. Ne kemi dyshuar se Fatmir Gjurgjeali ne kemi dyshuar se i ka vendos në emailin e tij privat këto dokumente se e ka vendos në emailin privat në mënyrë të autorizuar me qëllim që personi tjetër cili e ka poseduar email adresën e ti dhe pasuarën e ti të ketë qasje dhe ti shkarkoj të gjitha dokumentet shkarkoj që gjindën e përkite. Në pyetjen avokatit Bashkim Nevzati, dëshmitari Namani u përgjigj se nuk kanë mundur ta vërtetojnë nëse dikush tjetër ka pasur qasje në emailet e të akuzuarit Gjurgjeali. Ai tha se kjo është për faktin se kompanitë e Gmail dhe Hotmail gjenden në SBA dhe marrin shumë kohë dhe është vështirë për të kontaktuar. Por në fund dëshmitari Namani tha se provat rrethanore çojnë te vetmi arsye që informata të përcillen te personi tjetër. Akuza ndaj Fatmir Gjurgjealit e ngritur në maj të vitit 2012 nga Prokuroria Themelore e Prizrenit e ngarkon atë se nga viti 2009 në vazhdimsi, në cilësinë e mbikëqyrësit të zyrës dhe vendës shefit të njësisë së inteligjencës kriminale rajonale në Prizren, pa autorizim i ka dërguar informacione një shtetasi të huaj. Sipas prokurorisë, këto informacione Gjurgjeali në mënyrë elektronike i ka bartur fillimisht në emailet e tij privat, e më pas u ka mundësuar personave të paautorizuar të kenë qasje në këtë dosje. Seanca e radhës do të mbahet me 29 maj, ku do të dëgjohen edhe 3 dëshmitar të tjerë.